televizionin, duhet të kenë të qartë. Ushtruesit e detyrës, kryeministrit dhe ministrat janë të përkufizuar në bazë të ligjit mbi qeverinë, që nënkupton këto situata quhen situata tranzitore. Nuk ka të drejtë, do të thotë kryeministri, që ta lëshoj zyrën e kryeministrit pa ardhur kryeministri ose pa emëruar kryeministri. Po ashtu edhe zamës ministri, ata duhet të mbesin detyrë deri në momentin kur zgjedhet qeveria e re. Në momentin kur zgjedhet qeveria e re, ai i cili don të ushtron detyrën e ministrit nuk ka të drejtë me qenë deputet, edhe anasjetës. Tashti jemi në situatë tranzicionit e cila është rregulluar me ligj. Dhe funksionet që i kanë funksione jo legjitime, kanë vetëm funksione legale. Për shembull, kryetari i parlamentit është ushtrues detyre, bashkë me zëvendës kryetarin. Ata nuk mund ta lëshojnë parlamentin derisa të zgjedhet kryetari i ri. Kryeministri nuk mund ta lëshojë kryeministrin derisa zgjedhet kryeministri i ri. Nuk mund të mbetet Kosova pa qeveri. Nuk mund të mbetet Kosova pa parlament, pa përfaqësues të qeverisë, përfaqësues të parlamentit. Atëherë do të ishte një anarki e plot totale. Por këta duhet të nguten dhe të mirën vesh sa më parë ta konstituojnë parlamentin, pastaj të konstituojnë qeverinë dhe më vonë të diskutojnë për presidentin. Si duket nuk ka ndonjë konsenzus, ka vetëm bisedime dhe ato jo fitimprurse në atë kuptimin e marrëveshjeve